Shqipëria kërkon nga Kosova themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, pasi, si thuhet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë garancion se nuk do të ketë kompetenca ekzekutive asociacionit. Për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, ambasadori i ri i Shqipërisë në Kosovë, Petret Mualaj, thekson se Kosova duhet të hedhë hapat e parë për implementimin e draftit të prezantuar në teton nga emisarët euro-amerikanë. Diplomati shqiptar në Prishtinë, Mualaj në një intervistë për Kosova Press, ka folur edhe për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës, zbatimin e marrëveshjeve nga Prishtina dhe Tirana, si dhe për hekurudhën dorës Prishtinë dhe impaktin e saj për zhvillim ekonomik në të ardhmen. Marrëdhëniet janë shumë të mira. Unë i qëndroj kësaj fjale, e kam shprehur kudo ku më pyesin dhe them që marrëdhëniet edhe nga kontaktet që kam me politikën këtu në Kosovë, por edhe me njerëzit e thjeshtë, unë do të thoja që marrëdhëniet janë të mira, janë më të mira dhe mundshme do stabilizojnë që prej shpallit së pavarësisë së Kosovës. Kjo është edhe fjale që kam marrë edhe nga politika këtu në Kosovë. Gjithçka funksionon, gjithçka ka atë lidhje në vetë, në fushat e ndryshme, qoftë në të sigurisë, qoftë në bashkëpunimin tregtar, qoftë në rend, në shëndetësi, në arsim, në kulturë. Ne kemi shumë se çfarë të bëjmë me njëri tjetrin, kështu që unë besoj se i kemi hedhur hapat e dur, a ka mundësi për të bërë shumë më tepër, padyshim që ka. Prandaj janë institucionet, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Ambasadori Mualaj ka theksuar se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë në aspektin politik konsiderohen të jenë ndër më të mirat e mundshme që prej shpalljes së pavarësisë në 2008. Janë gjëra të marra përsipër. Po flasim këtë rast për Kosovën, se po të filloj të flas për Serbinë, pastaj padyshim që Serbia vendos gërshet e veta dhe asnjëherë nuk shkon më tej sa thot po, thot jo të nesërmen. Unë di të them që Kosova duhet të hedhë hapat e saj. Dhe Shqipëria në fakt ka qenë pikërisht në këtë suaz, në këtë kahje të veprimit politik këtu në Kosovë, ku kam mbështetur planin franco-gjerman, ku kam mbështetur bërjen e asociacionit. Kryeministri jon ka paraqitur dhe një draft, por nuk ishte e thënë, domethënë që të ishte ai draft, apo absolutisht Kosova mund ta bëjë vet draftin, apo në rastin konkret që i është servuar nga aleatët tam ndërkombëtar. Por unë di të them që Kosova e ka hedhur hapin e duhur dhe kryeministri jon e ka përshëndetur këtë gjë. Kryeministri Rama e ka përshëndetur duke thënë që Kosova tashmë ka bërë atë që duhet të bëjë. Ngelet të bëhet implementimi i saj. Kuptohet, aleatë i në Shtetet e Bashkuara, kuinti të gjithë e kanë thënë dhe e thonë fort që ky asociacion nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nga ana tjetër duhet pa tjetër të realizohet duke shkuar në gjukatën kushtetuese, duke marrë vërejtjet si që po ndodhën. Diplomati shqiptar Petret Mualaj thekson po ashtu se mbi 50 marrëveshje të nënshkruara mes dy qeverive shqiptare ka nisë të zbatohen. Kemi shumë marrëveshje të nënshkruara mes dy qeverive, qeverisë Kosovës dhe qeverisë në Shqipëri. Kanë parë realizimin e tyre faktik, në fakt, rreth 54 në Mosgaboj prej tyre, jemi duke piketuar dhe duke parë atë që na ka ngecur dhe pse na ka ngecur pa ecur më tej. Unë prandaj jam këtu si një interlokutor i Shqipërisë me Republikën e Kosovës, pikërisht për të ndikuar, për të zbutur këto situata ngërçi që mund të jenë në ndonjë moment të ndonjë marrëveshje, të cilat mendoj që në shumicën e rasteve ngelin nga pikpamja burokratike, por jo për vullnet dhe për dëshirë. Sa i përket hekurudhës Prishtinë-Dorës, një muaj më parë është shpallur kompania fituese e cila do të realizojë studimin e fizibilitetit për linjën hekurudhore e cila pritet të ketë ndikim të rëndësishëm në ekonominë e dy vendeve Kosovë-Shqipëri. Këtë projekt për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave, Mualaj e ka quajtur madhor për zhvillimin ekonomik. Bashkëpunimi mes Republikës Shqipërisë dhe Republikës Kosovës është jetik, është i domosdoshëm, nuk është vetëm shpirtëror, por është ekonomik. Është ka të bëjë me zhvillimin e dy vendeve. Dje kam takuar një nga ministrat e qeverisë Kurti, pikërisht ku kemi biseduar
edhe për investimet tjera në infrastrukturë, si që është edhe projekt ideja e Kurullës Prishtinë Durrës, një gjë madhore do ta quaja për zhvillimin ekonomik. Ajo do sjellë pastaj zhvillim jo vetëm nga ky pamja lëvizje së lirë të njerëzve, por lëvizje së mallrave. Është e rëndësishme që po punohet, është e rëndësishme që ishte një ide, vetëm ide, vetëm ide. Më në fund gjeti terren. Tani po punohet dhe implementimi i saj do të fillojë menjëherë sapo të mbaroj ky fizibilitet projekti dhe më pas fillon ndërtimi i saj. Ndërkaq, sa i përket raporteve tregtare mes Kosovës dhe Shqipërisë, Mola i thotë se vendi i tij ka arritur eksportet drejt Prishtinës për 20% gjatë vitit 2023. Të jemi sinqerë, ne presim më shumë. Unë ti të them që nga viti në vit, nuk ka pasur një vit që të ketë qenë, dhe më thënë, rezultat negativ, pra që të ketë shkuar më poshtë se sa viti i kaluar. Çdo vit ka një urritje. Vjet për shkakun ka qenë më i madh se sa par vjet shumë. Si vjet është rreth 20% më i madh bilanci tregtar, domethënë. E rëndësishme është që Kosova duhet të rrisë importet më shumë drejt Shqipërisë, sepse ka eksportuar, por duhet të rrisë importet drejt Shqipërisë. Nga ana tjetër, edhe Shqipëria ka shumë se të bëjë përsëri për ta çuar këtë 20% edhe më shumë gjatë vitit 2024. Mund të jetë një nga shkaqet, domethënë që nuk ka hyrë gjithaj nuk është importuar aq shumë nga Serbia dhe mund të jetë një nga shkaqet. Megjithatë do të thoja që nuk është dominant. Diplomati shqiptar ka folur në fund edhe për turizmin, i cili theksoi shqiptarët e Kosovës përveç të shprehin një dashuri të madhe për Shqipërinë, kanë dëshirë edhe financat e tyre nga shpenzimet për pushimet e verës të mbesin në bregdetin shqiptar.